Këtë të diel, besimtarët ortodoks kujtojnë mrekullinë e shërimit të paralizuarit nga Zoti Krisht, shkëputur nga ungjilli sipas Mateut, si edhe dhuratat e ndryshme të shpirtit të shenjtë që ekzistojnë brenda kishës. Leximet e sotme edhe nga letra e apostull Pavlit drejtuar Romakëve, edhe pjesa ungjillit janë plot me mësime të vëra. Ndërkohë që besimtarët shijon dhuratat e ndryshme sipas hirit që i jepet secilit, duhet që këto dhurata të shpirtit të shenjtë të kultivohen dhe të vijnë në praktik. Gjithsecili ftohet të bëjë punën dhe shërbesën e tij me gëzim dhe pa pretendim. Besimtarët ftohen të shtojnë dashurinë vëllazërore dhe të jenë të papërputhshëm në punë. Dashuria, nderimi, gëzimi, shpresa, mikpritja dhe bekimi duhet të jenë karakteristikat e të krishterit. Ndërsa në pjesën e ungjillit, Zoti Krisht shëron një të paralizuar kur pa besimin dhe shpresën e tyre. Me këtë mrekulli, ai tregon pushtetin që mund të falë mëkatet dhe të shërojë sëmundjet shpirtërore dhe trupore të atyre që i ofrohen atij me besim. Mesazhi kryesor që morën besimtarët këtë të diel është që çdo njeri duhet të shfrytëzojë në mënyrë pozitive dhuratat e shpirtit të shenjtë, duke ofruar dashuri pa interes dhe të besojë me zemër e ndërgjegjen në mrekullitë që Zoti mund të bëjë në jetën tonë.